larta u rikthehet frizurave të rënda. Është bërë nuse tamam për qefin e vjerrës, siç edhe njihet. Larta Jakupi është nusja më e famshme në vendin tonë. Ajo është reja këngëtarës e njohur të muzikës popullore Shyrit e Velulit. Larta është shumë aktive në rrjetet sociale me postime nga më të ndryshmet. Në fotografinë e fundit ajo shihet se ka bërë frizurë edhe po duket të jetë bukur. Për të informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.